edhe njeri u shpesher ka dit e, të asynoj edhe vendin e Zotit. Pro ta atikare të, të quaj edhe vetën, vetën Zot, pa asyve se për në kanë në të shmëria njeri ka dëshirë tja për njoj Zotit. Edhe n, edhe në cilësi, edhe në gjitha. Pro edhe kjo ka njerë jepë, si fa forme, njeri të drejten që të asynoj edhe, edhe vendin e Zotit e që jo është për ashtëm për gjitha krije sa të tjera. Ne kemi do shtë edhe, edhe shëjtonin, mi po nuk synon vendin e zotit. E, do shtë të i ka, i ka lejt ka që shumë kofet, është ekspozitet i njeri. Për këtë duhet të përkujtuam këta, këta kofit. E si duhet të kuptuim konceptin për shumë se jemi shumë i zotit në tokë? Disa herë nga vjenë në, vjen, në përmjetë tekstëve religjove. Po, qëllimi, Po edhe në ajet të Kuranit të Sulet Bakara në, në fillim kur kuptimin korë, versionit mira, po jo? Poro, njës, njës e versionit të mirë apo jo. Patjetër. Por ne nëse e kuptojmë jetën edhe funksionin e njeriu në tokë. E, për rregullimin e jetës e, ashtu sikur Zoti të ishte në tokë. Por ne duhet të synojmë ta rregullojmë jetën tokë, edhe të kemi përgjegjësi jo vetëm ndaj llojit njerëzor, por ndaj gjitha krijesave që janë në tokë, ashtu si kur Zoti të jetë për arsye se ne jemi me kam se ti po, zëvan zëvan se ti natyrë për rregullimin e jetës po ju edhe të kontetën për korruptimin dhe degenerimin e jetës por ne jemi për gjajt ju vetëm për llojin njerëzor po për tërë jetën gjitha jetat që ekzistojnë në tokë